Qytetarët në 38 komunat e Kosovës votuan për të zgjedhur kryetarët e rinj dhe përbërjet e reja komunale. Votimet përgjithsisht u zhvilluan pa incidente që mund të ndikonin në proces. Në bazë të numërimit të deritanishëm të votave, në 21 komuna qytetarët kanë zgjedhur që në raundin e parë drejtuesit vendor, ndërkaq në 17 të tjera do të zhvillohet raundi i balotazhit. Prishtina, kryeqendra e Kosovës, është në mesin e komunave që do të shkojnë në balotazh, kur do të përballen LDK-ja dhe lëvizja vetëvendosje. Në raundin e parë vetëvendosje dhe PDK fituan në 3 komuna, LDK në 2, AK dhe Nisma kanë fituar nga një komunë, sikurse edhe Ramiz Lladrovci me listën e tij në Drenas. Në balotazh do të shkojnë komunat e Mitrovicës së Jugut, Prishtinës, Vushtrisë, Gjakovës, Gjilanit, Dragashit, Kaçanikut, Klinës, Fushkosovës, Obliqit, Travecit, Pejës, Prizrenit, Suarekës, Vitis, Junikut dhe Kllokotit. Komunat që arritën në raundin e parë të zgjedhin kryetar shqiptar janë Podujeva, Ferizaj, Skënderaj, Hani Elezit, Istogu, Lipjani, Shtimja, Kamenica dhe Deçani. Lista serbe, partia kryesore e serbëve në Kosovë, ka fituar zgjedhjet në komunat veriore, Mitrovica Veriut, Zvečan, Leposavić dhe Zubin Potok. Dalja në këto zgjedhje ka qenë 39%. Komisioni qendror i zgjedhjeve thotë se pret që brenda javës të përmbyll numërimin e të gjitha votave për anëtarët e asambleve lokale, votave me kusht të personave me nevoja të veçanta dhe me post. PDK psoi goditjen më shokuese në Drenas, kur Ramiz Lladrovci fitoi garën bindshëm duke e marrë 52.31% votave. Kundër kandidati i tij nga radhët e PDK-s, Petrit Hajdari, mori vetëm 37.31% votave, ndonse Drenas i njehej si një bastion i kësaj partie. Mitrovica shkoi në balotazh, ndonse të gjitha sondazhet e vendosën kandidatin e PDK-s fitues me mbi 50%. Diferenca mes PDK-s dhe lëvizjes vetëvendosje është vetëm 28 vota. I pari u radhit Arjan Tahiri nga PDK me 47.89%, ndërsa kandidati i vetëvendosjes Faton Peci mori 47.80%. Kjo pritet të jetë edhe një nga garat më interesante në balotazhin që do të mbahet më në nëntor. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Kreshnik Radonishi, thotë se beson se procesi i numërimit votave për raundin e parë të zgjedhjeve lokale do të kryhet brenda javës. Në një konferencë për mediat, ai njoftoi se sot në orën 12 dhe në disa vende edhe në orën 16 qendrat komunale të numërimit do të nisin numërimin e votave për kuvendet komunale në 38 komuna. Radonishi thotë se pret që ky proces të përmbyllet brenda 2-3 ditësh dhe më pas të vazhdohet me numërimin e votave me kusht të personave me nevoja të veçanta dhe nga diaspora.